Rikthehemi sërish në studio, sot është atmosfere bukur, festive, me ëmbëlsira. Por çfarë i ndodh organizmit tonë nëse ham shumë ëmbëlsira? Nëse ham konkretisht ëmbëlsirat e krishtlindjeve, do të na zbuloj Victoria Naço, nutricionistja jone e dashur. Tani ti nuk do thuash, përshëndetje mirëse, nuk do thuash që bëni si bëjun dhe mos bëni si bëni si themun dhe mos bëni si bëjun. Ti nuk është e ëmbëlsira. Un patjetër që konsumoj dhe i pëlqej, mund të them, edhe është një arsye që mundem të bëj aktivitet për të shpenzuar ato ëmbëlsira. Na ky është parimi, domethënë, që të ham çfarë na hahet, por ama të merremi dhe me sport. Atëherë ideja është që absolutisht kur kemi kur bëhet fjalë për ëmbëlsira, kur bëhet fjalë për ditë festive, patjetër që njeriu nuk ka pse të jetë ndryshe nga tradita jote. Me gjithë ato mund të ketë një mas në kuptimin një, dhe më thënë konsumit ti të mos jetë i egzageruar, pra duhet të hamë vetëm ëmbëlsira, absolutisht jo, duhet të konsumim të gjitha produktet ushqimore që kemi në periudhën festive, por thjesht duhet të kemi pak kujdes, dhe mos personat që ka një peshë trupore pak më të madhe, personat që ka një raport më të lartë me yndyrnat në gjak, personat që bojnë nga diabeti, personat që bojnë nga hipertensioni, në ato raste pa tjetër që duhet të kemi një përkujdesje më të madhe, ndërkohë personat e tjerë që janë të shëndetshëm, por nuk duhet të shtojnë shumë në peshë, sepse e kanë profesion ose sepse duan të duken në formë, patjetër që duhet të kenë një fare përkujdesje. Nuk e di ku i qëndron shpirti kësaj vajze. Anjeta, pse e dobësuar kaq shumë? Nëse dukem nga ky fustan. Ah, duhet të kemi fustan. Cila është më e shëndetshme? Ja, kam krijuar vend për të ngrënë këto ëmbëlsira. Ja, do të tregoj Viktoria tani se cila është ajo që nuk të shëndosh shumë, njerëza. Kemi panetonën, kemi këto melo makarona të grekëve, kemi këto biskotat me ginger. Kemi këto pemën e krishtlindjeve, trungun. Zakonisht melo makaronat me kurabijet janë kalori shumë të ngjashme. Thjesht me lomakaronet janë pak më të shëndetshme duke qenë se bëhet nga vaji i ullirit, nga mjalti, nga arat. Kështu që janë një produkt pak më i shëndetshëm nëse do i krahasoj me kurabijet. Panetonia është një nga produktet të cilat ka shumë kalori dhe zakonisht shumica nuk e din. Është një mbështirë me shumë kalori, po patjetër. Domethënë sa kalori mund të ketë një panetone e gjithë? Se unë një panetone e gjithë nuk di të them, por 100 gram panetone shkojnë diku te 600 e pak kalori. 100 gram, 600 kalori, e të mërshme. Po, dhe sidomos nëse janë me çokoladë, atëre janë edhe më tepër kalorike. Duhet përzgjidhni panetonën me fruta më mirë? Me fruta është pak më e lehtë, megjithatë është një nga produktet që dhe unë vetë kur e kam parë atë etiketën ushqimore, ka një raport shumë të lartë, një gjë që nuk ndihet, por nuk ndihet sepse ka shumë yndyrë, ndërkohë yndyra nuk e ndjejmë në shije sepse ka një si tip lloj majaje që është ndryshe, nuk është fiks majaje që e bën të jetë kaq e shkrifët dhe nuk e kuptojmë raportin e yndyrës. Pra problemi është i yndyrës, kështu që çdo ëmbëlsirë që ka shumë yndyrë është pak më e rëndë për sa i përket vlerave kalorike. Ashtu siç mund të themi edhe për baklavan, që dhe baklavau se ka deifi në përgjithësi, gjithë këto që janë me shërbet, kanë një raport goxha të lartë në kalori, kanë gjalpin patjetër që edhe ai ka kalori. Megjithatë, nuk duhet të mbetemi te kalorit, por duhet të mbetemi te sasia e konsumit. Problemi me ëmbëlsirat qëndron që zakonisht në shtëpi gatuhet një sasi e madhe dhe nuk është se ne konsumojmë vetëm një ditë, dy ditë që mund të jenë ditët festive, por mund të konsumojmë dy javë para, dy javë gjatë dhe dy javë pas, kështu që ai aty që ndroni gjithë problemet e avuzimit. Dhe përveç ëmbëlsirave në shtëpi, shkojmë provojmë edhe ëmbëlsirat e botës, të komshive, të miqve. Të fisit, të miqve. Shumë e vërtet, prandaj edhe këtë do doja të jepja si mesazh që për persona të cilët kanë probleme me diabetin, persona të tjerë që vuajnë nga yndyrat e larta, persona të tjerë që kanë probleme hipertensioni, patjetër që është mirë të tregojnë një farë për kujdesit e sasia e konsumit, të kenë kujdes të përzihen ëmbëlsira pak më të lehta në ato ditë, të mos i konsumojnë shumë vonë në darkë, sepse patjetër që duke konsumuar në darkë trupi nuk arrin të shpenzojë dhe është një ngarkesë edhe më e madhe. Për shembull, nuk kemi pse të abuzojmë që në datën 31 me ëmbëlsira kur mund të kemi një darkë pak më të rëndë, le ta konsumojmë në ëmbëlsirën të nesërme ose një ditë më mirë më përpara. Pra alternimi është që të marrim shijen e ëmbëlsirës ashtu siç duhet, ta shijojmë ashtu sepse në të vërtetë kur jemi të mbi ngarkuar zakonisht nuk para i shijojmë. Duhet të themi që shija e ëmbël është nga shijet më të dashura, edhe nëse ne e provojmë me foshnjat e vogla dhe mjafton t'ju japim një gjë të ëmbël dhe fytyra e tyre shfaq atë ndjesinë e kënaqësive, pra është shija më e dashur. Më pas vjen shija e umamit, pra shija e ëmbël është gjithmonë një shije preferuar. Në fakt ndodh sepse trupi instinktivisht është, si thuash, duke qenë se merr një raport glikozi për të prodhuar energji, kështu që nuk ka se si të funksionojë ndryshe. Ne jemi krijuar që të pëlqejmë gjërat e ëmbla. Po dhe këte e kanë kuptuar shumë mirë ato industritë e mëdhaja të prodhimit të le themi këto fabrikat, e kanë kuptuar shumë mirë se çfarë kërkon truri jon, kështu që në çdo produkt duam apo s'duam ne ka sheqer.
për ta bërë atë sa më të shijshme dhe për ta bërë atë që truri jon ose trupi jon ta kërkojë dhe për ta riblerë. Pra është një industri prodhimi që gjeneron vetëm lekë. Më pëlqen forma se si e paraqet, prandaj edhe ne këshillojmë që është më mirë të përgatisim ëmbëlsira në shtëpi, sepse përveç faktit që kontrollojmë sasinë e yndyrës, sasinë e sheqerit, kontrollojmë edhe lëndën e parë që patjetër do i ofrojmë trupit, kështu që nuk kemi pse të themi që nuk duhet të konsumojmë ëmbëlsira, por nëse ne marrim ëmbëlsira të gatuara me merak, patjetër që edhe ato mund të bëhen pjesë e tryezës tonë. Patjetër që kemi ndarje të shumta, kemi ëmbëlsira që mund të kenë përmbajtje çokoladë, patjetër që edhe ato janë shumë të shëndetshme. Kemi ëmbëlsira që mund të shtojmë në vend të shtojmë për shembull gjalpin, mund të shtojmë raportin e vajit të ullirit për ta bërë me yndyrë më të shëndetshme, që do këshilloja siç mund të jenë me lomakaronat, por mund të jetë edhe kek të ndryshëm që mund të përgatisim. Po sigurisht ka edhe receta siç mund të jetë baklavaja ose kadaifi për shembull që nuk mund të gatuhen ndryshe pa sasinë e gjalpit, sepse ajo është receta tradicionale, atë na ka dhënë tradita. Kështu që patjetër që dhe ato edhe ajo na pëlqen. Na pëlqen shumë në fund fundit. Varet, në disa receta nuk dihet çe e vajit ullirit, për shembull te keku ose ku bëhet keku me portokall, nuk mund të ndihesh. Po varet se çfarë vaji është. Se ka vaj ulliri që i ndihet shumë aroma, ka dhe vaj kështu. Nuk është vaj cilësor në ato raste. Mm-hmm. Nuk është vaj cilësor sepse kush vaj ullirit nuk dihet. Patjetër që duhet të theksojmë që konsumi i ëmbëlsirave është më mirë të mos ndodhë në një moment që një person është shumë i uritur, sepse në momentin që ne jemi shumë të uritur, kemi nivelin e sheqerit shumë të ulët dhe nëse konsumojmë sasinë e ëmbëlsirës, duhet sasi më e madhe dhe patjetër që pas një distancë kohore shumë të shkurtër, do ndihemi të uritur, pra që nuk do na shuaj urinë, por për një energji momentale. Që të jep sheqerin. Ky duhet të jetë parim edhe kur shkojmë në restoran, falë ndërpres që gjithmonë kur jemi të uritur ne porosisim edhe porosisim gjithmonë shumë. Mirë do ishte që të hanim. Duhet të parim kur të dilni të bëni pazar. Po. Se kur je i uritur, patjetër. Harxhon gjithë portofolin. Patjetër dhe zakonisht marrim shumë gjëra që asnjëherë nuk i kemi të domosdoshme. Pra është mirë që ëmbëlsirat i konsumojmë kryesisht në oraret e mbasdites ose edhe në oraret e paradites, ndoshta ato janë oraret më të përshtatshme për të qenë një farë mes vakti. Mund të themi që ka dhe ëmbëlsira të tjera shumë të shëndetshme që zakonisht para përdoren në këtë periudhë, siç mund të jetë që kanë bazë qumshi, që mund të jetë për shembull tri leçe, patjetër që është dhe ajo një ëmbëlsirë. Panakota e freskët. Patjetër, mund të kemi sulkjashin që zakonisht e përdorim më shumë dhe tek fëmijët, qumështoren patjetër, që dhe ato janë ëmbëlsira të cilat tre ditë ajo nuk ka. Mirë është të kemi një farë përkujdesje te pjesa e masës që për të bërë gjithmonë diferencën. Tek ana psikologjike, a duhet të mendojmë ne për dietën këtë ditë? Domethënë, a duhet të jemi gjatë gjithë kohës me mendjen nëse do shëndoshemi, po sikur të mos e haktë? Domethënë, si duhet jetë ana jonë psikologjike? Duhet të harojmë regjimin këtë ditë? Atëherë është një gjë që regjimi ynë është një gjë që ne e bëjmë sepse e ndjejmë dhe veprojmë në atë formë. Kështu që patjetër që duhet ta lëmë veten tonë të lirë në aspektin të konsumojmë gjërat që kemi në tryezën tonë. Po kjo nuk do të thotë që duhet bëhemi abuzues, por nga ana tjetër nuk do të thotë që do presim gjithçka dhe nuk do konsumojmë. Pra nuk do të privohemi, patjetër. Kjo funksionon vetëm për ata njerëz si puna e njerëzve që janë mbi peshë dhe kanë frikë se po të han do shëndoshën. Për një njerëz që e ka bërë një regjim të caktuar në jetën e tij, që ka disa parime të ushqyerit, nuk besoj se pret festat për të abuzuar. Është edhe formë se si e ke kultivuar shijen. Pastaj problemi nuk qëndron me një vak, dy vakte që mund të kemi ditët festive. Problemi qëndron kur ne thash, siç përmenda, kur ne abuzojmë për ditët e tëra me radh para festave, për ditët e tëra me radh pas festave, kështu që atje patjetër që do shohim që edhe peshorja e hundona do e reflektoj këtë ndryshim në peshë. Ndërkohë, kur ne thjesht kemi një vak pak më të rëndë krahasim me ditët e tjera, është një gjë, një fryrje momentale që patjetër largohet. Siç mund të ishte një vakt e një fundjavë kur ne shkojmë për drekë edhe mund të konsumojmë diçka pak më tepër. Që ham dhe rënd, ham dhe ëmbëlsirë. Megjithatë, duhet të thonë që lëvizja është ajo që gjithmonë balancon, kështu që personat të cilët shkojnë në vende të ftohta dhe janë duke bërë ato aktivitete ski patjetër që ngarkesa për më tepër energji në ato raste është e domosdoshme. Ndoshta edhe në ato vende pranohet edhe ushqimi pak më i rënd. Po jam i bindur që edhe Lalieri parkun e liçenit artificial në datë 1 do ta ketë lënë të hapur, kështu që nuk besoj se do t'i pengoj gjë njerëzit që të dalin për vrap. Problemi është vetëm ai ftohti që duke qenë se këto periudhë kanë qenë dhe mjaft të ftohta, ndoshta shumë persona nuk kanë shkuar për të bërë aktivitetin e tyre të zakonshëm për hir të motit më të ftohtë. Kështu që edhe palestrat janë mbyllur në këtë ditë, kështu që vështirësohet pjesa e atletëve që duan të jenë gjithmonë në formë. Viktoria, po kombinimi i ëmbëlsirave me alkoolin. Çfarë duhet kemi parasysh? Është pak ngarkesë për trupin sepse dhe alkooli duke qenë se kur metabolizohet ka një raport të lartë në vlera kalorike, pra nëse themi që 1 gram yndyrë do na ofrojë
9 kalori, 1 gram alkohol do na ofroj 7 kalori, pra raporti i alkoholit është goxha kalorik. Mirë është që të përdorim alkohol të shëndetshëm, duke qenë se për shembull alkohol të shëndetshëm ka? Ka alkohol të shëndetshëm, kur referohemi alkoolit që përbohet nga vera ose nga bira, sidomos dhe përqindja e alkoolit është shumë e ulët. Po, kemi alkohol të shëndetshëm, sepse kemi dhe alkool industrial. Ishin dy fjalë që mulidhnin shumë njëra tjetrën, por kur e bën analizën e kupton që ka dhe alkool të shëndetshëm. Patjetër. Dhe ndoshta për persona të cilët kam që kanë probleme shëndetësore të kenë kujdes të sasia alkoolit në konsum. Dhe një trik shumë i mirë është që të konsumojmë pak më tepër ujë gjatë momenteve të ditës tonë, sepse është edhe periudha që duke qenë se është shumë ftohtë, njerëzit harrojnë të konsumojnë ujë dhe dehidratimi i tyre bën që të konsumojnë edhe më tepër alkool dhe zakonisht edhe më tepër ushqim. Kështu që zëvendësimi i alkoolit të tepërt me pak më shumë ujë do i ndihmonte. Pastaj përsa i përket ëmbëlsirave dhe alkoolit, patjetër që bëhet një vakt i rëndë kur ne kemi që të dyja së bashku, por tham që nuk është problem sepse nuk është një vakt që ne e bëjmë çdo ditë. Shikoj, jam shumë kurioz, ti je duke folur tani dhe un po mendoja se jemi mësuar gjithmonë të shikojmë le të themi nutricioniste duke dhënë këshilla për njerëzit. Ti vet si ushqesh? Çfarë konsumon për veten tënde? Duke qenë se është gjithmonë si puna mirë, kuptoj që mos bëj këtë, mos bëj këtë, mos bëj këtë. Çoj mirë një këndvështrim tjetër. Unë këshilloj që gjithmonë në ditët festive të kemi mëngjesin tonë të shëndetshëm, ashtu siç jemi mësuar, pra do kemi një mëngjes të shëndetshëm. Do kemi një mesvakt, patjetër për të patur atë rregullsinë derisa të vi vakti ynë kryesor. Nëse i referohemi ditëve të krishtlindjeve që i bie, do preferoj të kem një drek pak më të plotë dhe ndoshta darkën asaj dite do të kem një alternativë shumë të lehtë. Do mundohem të mos kem ëmbëlsirë në atë ditë dhe do mundohem që ëmbëlsirat ta kem një ditë më parë ose një ditë më pas për të mos u ngarkuar trupi më shumë. Pse mund ta komandosh trurin, domethënë deri në këtë pikë, ne që mos ta komandosh. Patjetër, patjetër që mund ta komandosh dhe ndërkohë për natën e vitit të ri që ndoshta është pak më vështirë sepse është më vakt pak më i rëndë i darkës, unë zakonisht preferoj të konsumoj një drek me supë që mund të jetë një supë me legume, që mund të jenë thjerëza, qishrat për në drek. Ndërkohë në darkë do kemi ato ushqime tradicionale, patjetër, dhe do të thonë që të gjeni dietën që kemi për traditë qoftë në vitin e ri, qoftë në krishtlindje, nuk është një ushqim kalorik. Dhe gjithmonë përzihet që në tavolinën time të kem shumë dhëshmëri në sallata të shëndetshme, të cilat nuk do të thonë që nuk janë të shishme. Patjetër. Edhe në ato formë patjetër që aq është një natësh, një stomak është, kështu që nuk ka ku. Tani, me gjithë ti ne sugjerova që ne të janim ëmbëlsirat. Kjo është dhurata jon simbolike për sa i përket ditës së krishtlindjeve, do të bëjmë një dhuratë akoma më të madhe për vitin. Mos na paraqyko. Faleminderit. Na kënaqë sot. Mirash në shtëpin tonë dhe gëzuar. Tani më trego pak recetën e këtij produkti sepse do e ndjekim edhe në ekran. Atëherë do të thënë që me lomakaron janë edhe pse është traditë kryesisht në Greqi, është një ëmbëlsirë shumë e shëndetshme, kështu që pse jo tentoni ta provoni dhe ju ta gatuani recetën. Vetëm me vaj ulliri kjo. Me vaj ulliri, me portokall. Recetë mesdhetare. Me portokall, kështu që ju ftoj të ndiqni recetën dhe për ta provuar pse jo, duke qenë se është një recetë shumë e shijshme dhe patjetër e shëndetshme. Bravo Victoria. Përshëndetje nga unë Albina. Sot jemi së bashku për të përgatitur me lomakaronja, të cilat janë biskota karakteristike për krishtlindjen. Janë biskota greke dhe përgatiten të rregjuar në sherbet. Për të përgatitur na nevojiten gjysmë kilogram mjell, ara, gjysmë filxhan çaji me sheqer, lëkurë portokalli i grirë e dy kokrave portokalli mjafton. Ato dy portokalli që ju grim lëkurën, më vonë i shtrydhni me përlëng. Një filxhan çaj me vaj, sodë dhe konjak. Me sodën kemi përgatitur, kemi shtuar dhe baking powder. Mjafton gjysëm lugë sodë, gjysëm lugë baking powder. Procedura e përgatitjes është shumë e thjeshtë dhe për mua si nga jugu është shumë familjare, pasi vetë afërsia me kufirin e Greqisë na ka bërë që të huazojmë këtë recetë. Nuk ka rëndësi rradha se si hedhim të gjithë përbërësit, pasi në fund do të kemi të njëjtin rezultat biskotat tipike të krishtlindjeve. Pra, mund të fillojmë duke përzier mjellin me soda dhe me baking powder dhe më vonë të gjithë përbërës e tjerë të lëngët. Shtojmë të parin mjellin. Soda dhe baking powder më vonë. Radha e shtimit të përbërësve nuk është gjithmonë e njëjta, por për lehtësi pune ne mund të shtojmë fillimisht përbërësit e thatë dhe më vonë ata të lëngët. Tu kemi shtuar mjellin, soda dhe baking powder, shtojmë edhe sheqerin.
Shtojmë arat, vetëm një pjesë të tyre, pasi pjesën tjetër do të shtojmë sipër pasi të jenë të pjekura dhe të lyera me sherbet. Më vonë shtojmë lëkurat e portokallit. Shtojmë të gjitha. Dhe vijojmë me të gjithë përbërësit e tjerë. Shtojmë vajin. Shtojmë konjakun. Dhe në fund lëngun e portokallit, të cilët duhet të kemi kujdes mos të shtojmë tul portokallit dhe as lëkura apo farat e portokallit. Te lëngu i portokallit duhet të kemi kujdes mos të kemi pjesën e bardhë të lëkurës. Ajo që na duhet neve, vetëm lëngun dhe pjesa e jashtme e lëkurës. Pjesa e bardhë e lëkurës neve na prishpun, na prishje. Atëherë kemi shtuar të gjithë përbërësit. Ajo që na ngele tani është vetëm të përzijem me shumë kujdes si të kemi një brumë homogen. Procedura ishte shumë e thjeshtë, pasi nuk ka nevojë për një mikser profesional, por megjithatë për ata që e kanë, është akoma edhe më lehtë, nuk bëjmë pistë të gjithë ato që kemi bërë ne. Megjithatë, të gjitha ambisat që nuk e kanë një të tillë, mund të punojnë fare lehtë. Vazhdojmë përzierjen. Duhet të kujdesemi që i gjithë mielli të na njohet. Siç e pat, procedura e përgatitjes ishte shumë e lehtë, mund të shikojmë brumin që kemi përftuar, konsistenca është e tillë. Vajosim tepsin dhe shtrojmë letrën e pjekjes. Në këtë mënyrë, ato nuk do të ngjisin dhe do të jetë më lehtë larja e tepsisë, të gjitha ambisat e dinë këtë problem. Me një lugë në formë të rumbullakët, po s'ka pse të jetë apo stafat një lugë akullore si që shkjo e imja, mund të jetë çfarë do, mjafton që biskotat të jenë në formë të njëjtë të gjitha, kështu do duken edhe më bukur. Ndërkohë që ne do të pjekim në furrë të parangrohur 180 gradë për 20 minuta, do të përgatisim ne sherbetin. Këto biskota janë shumë të kollajshme për të ruajtur në kushte jo frigoriferike për vetë faktin që nuk kanë as djalë pas vesë. Dhe për të gjithë ata që duan të përgatisin më shumë biskota, pra diku deri në 30 biskota, mund të dyfishojnë porcionet e përbërësve që unë dhash në recetën më sipër. Atëherë vijojmë me vendosjen e biskotave në tepsi. Kemi një brumë të vajosur. Mund t'i bëni edhe pis duart, nuk është problem. Pasi biskotat kanë një formë vezake. Biskotat i vendosim larg njëra tjetrës, duke qenë se efekti i sodës dhe baking powder mund t'i japi një fryrje të vogël, por jo shumë të madhe. Jam biskota në porcion të madh që mjaftojnë për një person. Ne mund të qirasim njerëzit që na vinë në shtëpi në gjithë sezonin e dhjetorit, pasi këto fillojnë përgatitjen që në fillim të dhjetorit. Mund t'i vendosim në tavolinën e mesit ose pas pemës së krishtlindjeve. Mjafton një pjatancë e madhe që mund t'i vendosim mbi njëra tjetrën. Dhe mund t'i mbështilni me një plasmas tipik nga i dhuratave. Pra pjata është, si të thuash, një dhurat më tepër poshtë pemës së krishtlindjeve. Atëherë, duke qenë se ne kemi zgjedhur një tavë të vogël, tava e parë është mbushur. Do të përftojmë disa tava, ndoshta deri në 3-4-5 në këtë madhësi. Në qoftë se ju zgjidhni një tavë më të madhe, është më e lehtë procedura e pjekjes. Ju vendosim disa ara. Por mund edhe mos t'ju vendosim pasi ju shtojmë sipër pasi pishe. Për gjithë ata që i kanë qef ara të pjekura, ashtu si kundër dhe unë, ju shtojmë që në fillim. Atëherë, biskotat janë gati për të pjekur, siç e thamë në furrë të parangrohur për 180 gradë në 20 minuta. Gjatë kohës që ato të pishen, ne do merrem me përgatitjen e sherbetit. Si që shikoni, ne kemi mbaruar të gjithë brumi, na ka ndarë gjithsej 3 tepsi për rreth 20 biskota, mund të themi, në porcione mesatare, disa të vogla, disa më të mëdha. Tani shkoa që ne të përgatisim sherbetin, ndërkohë në furrë kemi vendosur tepsin e parë të biskotave. Për sherbetin na nevojiten 2 gota ujë,
dy gota të kësaj madhësie me sheqer ose dy filxhan çaj, është pothuajse e njëjta. Në kurën e një portokalli, s'ka nevojë të jetë e grirë në rende, mund të jetë e grirë trash. Dy shkopinjë kanell, edhe disa shkopinjë karafila. Pak konjak, edhe mund të themi një filxhan e gjysmë çaj mjalt. Atëherë ne fillimisht në tenxhere kemi shtuar një filxhan çaj me ujë, edhe një gotë me sheqer. Vazhdojmë shtojmë edhe akoma më shumë ujë. Shtojmë sheqerin të gjithin. Lëkurat e portokallit. Shkopin të kanelës dhe të karafilit. Konjakun. Dhe në fund është të mjaltin. Ndërkohë për të na lehtësuar punën, mos hasni vështirësi si unë. E mira është që ta shkrini pak mjaltin paraprakisht, 2 minuta në mikrovalë, edhe do t'i iki i gjithë i mjalti një hershi. Ne e përdorëm të gjithë këtë sasinë e mjalti që ishte në kavanoz, si që tham, një filxhan çaje gjysëm mjafton. I përzijim pakës të gjithë përbërësit me dorë për të lehtësuar zjerën e tyre dhe i vendosim në zjarë mesatar për 5 minuta. Në momentin që shërbeti do të filloj dhe do të frye, do të kemi një loj shkume, e heqim nga zjarë, do të presim të gjitha biskota që të jenë pjekur dhe të vazhdojmë regjen e tyre. Ndërkohë ne e vendosim në sabë. Atëherë janë gati, kemi pjekur, por një tepsirë ende në furë. Tu kemi dy, me madhësi të ndryshme. I lëm pak të ftohen pasi i nxjerrim nga fura, në këtë mënyrë që mos zbuten shumë kur ti regjim në shërbet. Për të mbajtur biskotën për ta regjur, na shërben kjo lugë, ose mund të ta hedhim shërbetin në një tavë të sheltë dhe mund ta ngjyrim biskotën nga të dy anët. Ndërkohë ne po fillojmë me biskotat më të mëdha, të cilat do t'i vendosim në bazën e kësaj pjatës. I zhysim në shërbet dhe nxjerrim më njëherë, nuk ka nevojë që ato ri shumë të zhytet komplet në shërbet, sepse këto janë biskota me pak shërbet. Biskotat e mëdha ne i vendosim në bazën e pjatës dhe mbi sipër këtyre do të ndërtojmë një shtrat me ara dhe do të vendosim kështu në vazhdim biskota, ara, biskota, ara. Por duke unë i kam renditur në formë një piramide sipas madhësive. Ngjyra e melo makaronjave është gjithmonë e errët në kafe. Këtë ngjyrë ajo mund ta theksoj, sidomos edhe kur zhytet në shërbetin, ngjyrë kafe që ne kemi nga vetë mjalti apo jo. Por gjatë pjekjes së tyre, në qoftë se cepat e tyre mund të nxjehen pakës ashtu siç neve na ndihmë, mos u shqetësoni, pasi nuk janë ndjekur. Kjo është për shkak të vajit që biskotat lëshojnë gjatë ndënjes në temperaturën e dhomës duke pritur për të pjekur. Si mund ta shikoni edhe vetë, domethënë që nuk janë djegur, nga poshtë janë komplet të padjegura, është vetëm vaji që kërcanis pak cepat, le të themi. Regja e biskotave melo makaronja në shërbet ka përfunduar, ato janë gati për të shijuar, megjithëse ato janë të ngrohta, është mirë që të lihen pak në temperaturë ambiente ose edhe në frigorifer për të ftohur sa më shpejt. Ju mund t'i jepni një formë vezake me dorë, duke e formuar brumin me dorë ose me një lugë, siç i thashë, një formë pak më të sheshtë.
mund t'i mbështilni me letrën e plastmasit dhe me një fjalë dhe mund t'i lini poshtë pemës ose në mesin e tavolinës së vëmës së ndonjës. Ato mund të jenë akoma të shishme për 20 apo 30 ditë, pasi nuk ka nevojë për kushte frigoriferike. Një bofshin mirë. Nga unë Albina, gëzuar shlindjet. Përshëndetje, unë jam Anjeza Maja nga emisionin Në Shtëpinë Tonë. Ndërsa unë jam Floriana Galliu. Për të regjistruar në kanalin e Top Channel në YouTube, klikoni këtu. Ndërsa për të ndjekur videot më të reja të emisionit tonë, klikoni këtu.